Atëre, grupi 1 dhe grupi 2 duhet të shkëmbejnë pasat e njëri tjetrit. Pra, ndroni pastën tonë. Do hani pastën. Veja që shë meritoni. E shikoj që shë për mirë. A e si, vetëm pirunat të të në dina. A e shikoj që shë vetëm pirunat. Haide se këto që janë ardende, bukatimi ideal dende do janë vetë. Pastën tuaj, a do e si keni pastën? E kola të keni aty. I ka ikur mendja vigjilenca zero. Vigjilenca zero. Nuk ka vigjilenca. Ju ka ikur cigani, djati, pasta, vigjilenca zero. Qa të në shkimu? Po që në shkimu? Dhe fiton grupi uluni. Uluni të qizë. Ajde, lidim. Lidim. Ajde, zonja përjetaj. Nuk duhet hatë. Dy grupet kanë bërë nga se cili 4 gabime, që këshu kemi një barazim. A mund të hapë? Vigjilenca juaj 0. Vigjilenca 0. Haruat në do që ti gani të avolin, haruat djatin të haruarin. Vigjilenca 0. Nuk keni bërtikësi për kësa. 4% eftova. Që pështyma juaj ka qënë si për pasë. Qëfar për Amerika? Semola, semola, zguri kanadez, zguri me këpot kanadez. Kus është fitur si kus? Grupi 2! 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 Që i bëndhe këta? Që i bëndhe këta? Duhet? A e kë? Një pytje ka. Ja, ja. Mua më vjen mire. Sa bukur hamo, si më pjatë gojë më shpi. Mua më vjen kitë që gjithëm djani, pa kishim ujarë se që dhe shkëmbeni të hanit pa.